Grupi i parë i personave të arrestuar para dy ditësh në akuzën e veprimtarive të palishme të lojrave të fatit ka dalë sot para gjykatës penale të Tiranës për masën e sigurisë. Janë 33 persona të cilët u kapën në flagrancë, teksa organizonin bigjoz në ambiente të ndryshme të kryeqytetit. Gjatë seancës me dyert të mbyllura, prokuroria ka paraqitur provat kryesore të saj, që nga telefonat celular, kompjuterë, skedinat, lekës si dhe komunikimet e përgjuara. Organi i akuzës mësohet se ka kërkuar arrest me burg për të gjithë, ndërkohë që pritet vendimi i gjykatës. Dy ditë më parë, gjatë operacionit në shkallë kombëtare, u arrestuan gjithsej 115 persona. 84 prej tyre ushtrojnë aktivitetin në Tiranë. Gjatë kontrolleve u gjetën jo vetëm mjetet me të cilat organizoi bigjozi, por u sekuestruan edhe 170 milion lekë të vjetra. Në grupin e të arrestuarve janë administratorë e menaxherë të disa lokaleve ku organizoheshin lojrat e fatit.